Mirëmëngjes, Sofia. Mirëmëngjes, Sofia. Mirëmëngjes edhe për ju në studio, mirëmëngjes edhe për të gjithë shikuesit që tashmë janë duke u shoqëruar së bashku me ne, po shpresoj që po e nisim së bashku një javë të mbar. Edhe sot tek një aktivitet tjetër, gjendemi tek Kino Armata, këtu ku një lloj si përgjatë tër vitit që ka pasur aktivitete të shumta, do të ketë edhe deri në fund të këtij muaji. Po flasim sa i përket aktivitetit apo shfaqjes së 6 filmave të shkurtër dokumentar nga Neo School, i cili ka mundësuar që studentët të punojnë në filmat e tyre të shkurtër dokumentar. Mirë, për krejt e curinë e kësaj procedure dhe për krejt informacionet e tjera asaj për ketë aktivitetit, unë prane kam drejtorin e Kino Armatës, Alosh Gashin, të cilin e falenderoj dhe i themir mëngjesi fillimisht. Mëngjesi, mirë se ardhët. Êshtë këna si, atëherë në trego fillimisht se si ka shku këj vetë për Kino Armatën dhe për krejt aktivitetet që janë zhvillu këtu. Ka qenë një vit shumë i suksesshëm, edhe një vit me plotë dhe evente, aktivitete. Ka qenë vit i parë pas farë përmbylljes një cikli pak a shumë ashtu, ose tam tërt, të Covidit, kur kemi pas kufizimet shumë ta përsëritur raport me audiencë, një pjesë kohës, më thonë në fillim, një 6 muaj nuk kemi punu, që e ka ndanë një hov, cilin Armata e ka marë në vitin 2019-2020, sikur që dini në prill të këtij viti, vitit që vjen, 2023, bëm 5 vjet të funksionimit të Armatës, ku do ta përmbyllim një cikël të parë të zhvillimit, duke u përgatitur për një plan afatmesëm edhe afatgjatë faktikisht për rritjen e institucionit edhe rritjen e programit në përgjithësi. Njëri prej me thonë highlights ashtu të këti viti ka qenë që prej 13 nëntori dheri me 10 djetor të këti viti për herë të par Akademia Evropiane e Filmit të ka organizu muajin e filmit evropian dhe Kino Armata është përgjegjës si një prej 35 kinemave evropiane cilt kanë qenë pjesë e kësa iniciative. Gjatë këti muaj kemi shfaq 25 filma të ndryshme evropian, duke i përfshi edhe 5 filma vendoqe dhe ka qenë njëri prej kushteve që filmat kosovar, dhe me thonë, të shien sa ma shumë edhe në përmes Akademisë e Filmit Evropiane dhe në pjesë tjera të Evropës. Deri sa një pjesë tjetër e rëndësishme e këti viti dhe programit këti viti ka qenë edhe platforma jonë edukative Neo School, të cilën po e përmbyllim dy modulit të cilave po e përmbyllim nese, dhe me thonë të martën me 20 dhjetor edhe të ajten me 22 dhjetor, ku do të shfaqen punt e dy cikleve, dy grupeve të studentve. Nesër, dhe me thonë të martën prej orës 7, shfaqen 6 filmat të studentve të modulit të filmave të shkurt dokumentar, ku studentët, 6 studentët në mentorimin e regjisorit Ilir Hasanaj, kanë mësu gjithë shka mbi një mbi atë se si prodohet një film dokumentar, dhe me thonë përmes prej hulumtimit gazetaresk, shkruarit e skrenarit, regjisë e filmit, montajit, punët me kamere dhe me audio, edhe brenda një muje gjysë, nesër po e shojmë dhe me thonë frytit e punës të tyre, edhe 6 filmat të shfaqen, filmat janë shkurt prej 3 deri në 6 minuta, yftojmë krejt që të vinë, derisa të ajtën, shfaqen faktikisht do t'i dëgjojmë punt e 6 studentve tjerë, të cilët kanë ba nga një audio track në modulin për prodhim elektronik të zanit dhe tingullit, në mentorimin e Dritronikshit dhe Vigani Manit ka pasi gjërus të ndryshme cilët i kanë mësu mbi produksionin, do me thonë, të audios, prej masterimit, prej krijimit të kompozicionëve, punës në teret, përmbledhjen e audio materialeve, edhe puna e tyre, do me thonë, do të shfaqet njëjtë prej orës 7 të martë të ajtën me 22 dhjetor. Sa është kjo hapsira saj përket të Kino Armata realisht që ju japët studentëve vazhdimisht dhe të gjitha tyre që veç kanë dëshirë me ardhë dhe me i shiku këto shfaqe dhe cilat po shfaqen, por realisht edhe kjo mundësia për studentët saj përket këtë mësimit të tyre procedurave për të krijuar një film, sa e vlerësojnë dhe sa është e mirë kjo për studentët realisht? Unë mendoj që është shumë e rëndësishme platforma si kur e jona. Ne vetën e shohim si komplementar të edukimit formal në këto dy fusha. Filmi edhe muzika janë si dy shtyllat kryesore të zhvillimit të Armatës dhe ata që ne propagojmë në pjesën më të madhe të kohës. Janë shumë të rëndësishme për shkak se edukimi jo formal është
Po më nëjë për një pjesë të njerëzve ose studentve ose qoftë dhe profesionistve, o shumë e mirë se ardhëm përshkak se moduli që ne i ofrojmë janë relativisht shkurta edhe mund është për një kohë, për një muje dhe me thonë me mësu një me mësu diçka që mundet me të ndihmu edhe nëse nuk donë me u bo film bars një jetë ose me u marë profesionalisht me atë ose me u bo kompozitor qoftë ose produz, do me thonë, me omarë me produksion të audios, por mundesh me mësua, do me thonë, muzikën dhe filmin me shrydzu në jetën tonë dhe profesionale, qëfar dhe qofta ajo. Interesim ka shumë, po sa që shprej trive, do me thonë, cilët nga një herë dhe veç e kam përfundu studimet, ndonjë fush tjetër, jo do më zëshmëresh vetëm në prodhim të filmit, ose nuk janë, do me thonë, vetëm regjisor, ose kamen marë nëse ku ta dione, po janë prej sferave të ndryshme, fushave të ndryshme, cilat mandej i prodhojnë, si ku që edhe diskutuma për para, filmat mbi tem, e cila i interesan, ose mbi fushën, cilën ata janë profesionalisht sfidum, ka sociolog, ka psikolog, ka student që ka studiu regjit filmit, po ma te përmerin me filmbami eksperimentale, kështu që interesimi është shumë i madhë dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që me u komplementu me ata që ka bën edukimi jo formal, ose shkollat, kolegjet edhe universitetet, po të njëjtën kohë edhe me qenë komplementar me partnerin ton, për shembull Qendrën Kinematografike të Kosovës, e cila subvencionon për shembull filma të cilët janë më të mëdhej, ka shumë të ri, për shembull cilët ata shohin si një projekt pak më i madh dhe sfidojnë veten për me prodhu diçka ose me punu me neve këtu, në mënyrë që më parë nëse eventualisht ideja e tyre, qoftë kjo cilën e prodhojnë këtu ose ndonjë ide tjetër, mund me realizuar dhe me sendër në ekran të madhë. Gjatë tjetër që edhe përmendë është se krejt trajnimi, dhe më thonë është falas për student, ne fatmirësisht për shkak të donatorëve dhe kemi një pjesë pajisje me cilët ju mundësojmë, dhe më thonë, me prodhu filmat, për të përshi kompjuterët, kamerat, pajisjet e audios, dhe më thonë montajat, kështu që krejt procesi përfundon, fillon edhe përfundon këtu në mentorimin tonë, por edhe është falas për student. Ju sa po na treguat që studentët përgjatë krejt këtyne angazhimeve tyre kanë pasur temat të cilat i kanë prekur ato të cilat ndoshta janë edhe të dobishme për shoqërinë, për të informuar edhe për të shtjelluar apo edhe për t'i parë si një film dokumentar të shkurt. Tregom përgjatë krejt saj kohe, vitin në kino armat, aktivitetet të shumë të apun në palëshme, ta shimi veç të në fund të vitit, që ka presin dhe në fund të vitit dhe si përfundin diqa për kino armatën? Po, kjo është me thonë ashtu edhe kemi planifikuar që fundi vitit të jetë në shajt të këtyre dy eventeve, faktikisht prodhimeve tona të Neo School, do të bëjmë këto dy prezantime. Tash është vetëm java e fundit, javën e fundit të vitit, java e fundit të punës e jona është kjo, java e fundit të vitit edhe javën e parë të janarit armatë të dhjetë mbyllën, për me vërgjë fresku të me thonë në këthy, për me fillu programin për vitin tjetër. Si tradicionalisht, do të shfaqet filmi Jeta është e Bukur, si It's a Wonderful Life të Frank Capras, të mërkurëm, pa prej orës 7, është film cilin tradicionalisht të shojnë për Prishtinë, është një film cilin Amerikë, është shfaqet, me thonë, për Prishtinë, është njën për filmë e mandashmë për këtë fest. Edhe do të përmbyllët me një sësh koncert, ose një gjys eventi muzikore dhe filmik, ku do të shfaqen sekvenca të ndryshme të videove muzikore dhe të koncerteve muzikore, bashkë me një mini aheng për krejt ata që dojnë me ardhë. Ajo do të bëhet në javën tjetër me 28 ditorë. Ky do të jetë eventi për mbyllës i këti viti edhe, për mëne, besoj si një farë si round-up që i thojnë i krejt asaj që i kemi bu gjatë këtune 360 sa ditë punë që i kemi pasë. Atëherë unë të falendroj shumë për krejt informacionet saj përket krejt aktiviteteve gjatë tër vitit, po i përmbledhim në një kështu sot. Faleminderit shumë edhe për këtë shmirim për të na treguar edhe për aktivitetin që mbahet nesër. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për këtë mbulim të kësaj ngjarje, po edhe raportimeve që i keni bërë edhe muajit kaluar.
Atëherë nga hapësira e kinoarmatës, nga shumë aktivitete të cilat janë bajtur rrjedhimisht këtu, mirë po edhe aktiviteti i cili do të mbahet nesër, ku do të shfaqen 6 filma të shkurtër dokumentar nga studentë të ndryshme me tema të ndryshme nga ora 19:00. Atëherë ne vetëm se ju ftojmë të vini dhe të shihni këta filma, edhe se t'i ndjekni vazhdimisht aktivitetet të cilat mbahen te kinoarmata. Ne ju lëm takim sërish ditë tjera. Faleminderit shumë, Sofia.